Megjithatë, për më shumë se si është situata aktualisht në veri, unë kam në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin ton Kosovë Gjoci. Kosovë, të përshëndes. Atëre, sipas informacioneve më të fundit, Kosovë, si është situata në këto momente atje në veri të Kosovës? Momentalisht situata është qetë, Bruna. Para pak minuta, realisht ka përfunduar një konference për bashkët e kryeministrit të Kosovës, zoti Kurti, dhe ministrit e punëve të brendshme, zoti Cvesla. Këj fundit ka folur pak më shumë sa i përket situatës aktuale në veri, si pas ti gjithçka është duke funksionuar si duhet dhe situata është e qetë. Ai ka treguar po ashtu se kanë arritur që policia Kosovës me kapacitetet që ka që ti mbuloj, po them, ta mbuloj atë zbrazti që është krijuar pas dorëheqjes së antarëve të policisë, pra pjesëtarëve të policisë në atë pjesë të Kosovës, dhe se gjithçka po shkon në koordinim të ngushtë edhe me komandantin e KFOR-it, me forcat e KFOR-it dhe Euleksin, me cilët para kësaj konference ata kanë zhvilluar një takim me drejtues të këtyre dy institucioneve ndërkombëtare që ndodhen në Kosovë dhe që për detyrë, po them, parsore kanë çështjen e sigurisë. Dhe si pas zotit Svecla, momentalisht gjithçka është duke funksionuar si duhet dhe nuk është se ka ndonjë problem apo telashe, por sigurisht dihet se pas zhvillimeve të fundit situata atje është e brisht dhe sigurisht se ata thanë se janë vigilent, marë parasysh tyre zhvillimeve me që ka tentime gjithmonë, jo vetëm nga ana e një grupi të saktuar të sërve aty në veri, por edhe nga vetë Beogradi e ndoshta dhe me ndikimin në Rus, që të ketë probleme, të ketë tensione, që të shkaktohen problemet cilat realisht Kosovës nuk i duan aktualisht. Po, në fakt, Kosovë, ne ndoqëm një material shterues lidhur me pasoja, të se qëfar do të ndodhë tani pas dorheqeve në administratën shtetërore nga ana e serbëve. Me gjitha të, nga politika kosovare, por jo vetëm, nga reagimet edhe të faktorin ndërkomtar, qëfar, cila mund tjetë pasoja e njareve të fundit në verit? Qëfar mund të ndodhë më tej në Kosovë? A mund të kaloj kaq leht kjo? Tani, nëse kemi parasysh ato çfarë u than edhe nga kryeministri Kurti, nga i cili realisht pati edhe pyetje sa i përket kësaj, ai nuk është se u shpreh i shqetësuar vëllë me atë se çfarë po ndodh. Kjo për faktin se ai vazhdimisht e ka potencuar se çdo veprim i qeverisë së Kosovës përfshi edhe çështjen e targave dhe gjithçka është bërë në koordinim të ngushtë me bashkinë ndërkombëtare, me faktorin ndërkombëtar, me partnerë ndërkombëtar, duke përfshi këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nuk është parë shumë i shqetësuar sa i përket kësaj çfarë është duke ndodhur atje. Sipas tij, gjithë kjo është pak a shumë vepër e Beogradit, i cilët po mundohen që ta kamuflojnë refuzimin, si thotë ai, të planit franko-gjerman sa i përket zgjidhjes finale ndërmjet problemeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe duke tentuar, po them, ta mbulojnë këtë refuzim që Beogradi ka bërë këtij dokumenti, kanë gjetur forma tjera duke përfshi edhe kjo çfarë është duke ndodhur tani në veri dhe me dorëheqjen apo me vendimin e serbëve të Kosovës të larguohen nga institucionet e Kosovës. Pra, më shumë e sheh si një veprim nga Beogradi, e cili i ka apo po i përdor vazhdimisht për qëllimet e tyre politike serbët këtu në Kosovë, dhe ata po e psojnë, po them, për shkak të politikave dhe veprimeve që po i bën Beogradi me një grup të caktuar të serbëve, sidomos ata që vinë nga lista serbe, pra drejtues të kësaj partie, po edhe një grupi tjetër që kryesisht konsiderohen si grup kriminal, të cilë kontrollojnë dhe shantazhojnë dhe gjitha këto veprime bëhen si rezultati kësaj. Ai ka përmendur edhe rastet shumëta, sidomos kohëve të fundit, kur janë djegur vetura, kur janë dëmtuar prona, të gjithë qytetarëve lojal, cilët kanë pranuar, po them ti, ndryshojnë targat ose edhe t'jenë lojal ndaj shtetit Kosovës, kanë psuar, pra kanë pasur, ka pasur veprime kriminale ndaj tyre dhe si pas ti e gjithë kjo është duke u bërë, pra me një direktiv nga Beogradi dhe jo se serbet lokal më të vërtet duan të jenë pjesë të zhvillimeve të tilla, apo e duan tensionin apo problemet që po ndodhin atje. Megjithatë, kjo mbetet e shihet si do të vazhdoj. Pak a shumë besoj e keni pa edhe te kronika që largimi i zyrtarëve nga gjyqësia dhe prokuroria sigurisht që shkakton pak më shumë problem, derisa ndoshta te pjesa politike është pak më pak e dëmshme, po them është pak më lehtë e riparueshme. Megjithatë, kjo mbetet e shihet se si do të vazhdoj tutje. Mirë, Kosovë, falenderoj shumë për gjitha informacionet që na përcolle, lidhur me situatën më të fundit në veri të Kosovës.